casgando, que tu também és. Muna-nos da fase na tua boca para diminuir os teus filhos. E há resumo de vida para viver a menina na vida. Ministra Anaj ka prezantuar të gjitha çështjet të cilat janë ngritur si pjesë e dialogut me Bashkimin Evropian, të cilat ne si komunë duhet t'i përmirësojmë, duhet t'i marrim parasysh dhe në ndërkohë shfrytëzuam rastin që diskutojmë edhe për disa projekte infrastrukturore të cilat janë bërë në bashkëpunim me Komisionin Evropian dhe ku Komuna e Prishtinës ka një rol më të theksuar për shkak se zhvillohen në komunën tonë. Kam filluar një raund të ri të vizitave në për komunat e Kosovës, në mënyrë që të bashkëbisedoj me kryetarët e rinj për procesin e integrimit evropian dhe detyrimet që dalin për komunat e Republikës së Kosovës ka shi këti procesi. Ne jemi me fat që agenda evropiane vazhdon të mbetet agenda më konsensuale në Republikën e Kosovës dhe të i kalon përcaktimet partijake, politike apo ideologjike, është emruesi i ynë i përbashkët dhe unë shprej knacin që kryetari Ahmeti dhe Komuna e Prishtinës u zotua që të jap kontributin e saj në përmbushjen e detyrimeve karshi dy proceseve shumë jetike, ati të stabilizim asocimit dhe procesit të liberalizimit të vizave, ku roli i komunës është posaçërisht i rëndësishëm në fushën e reintegrimit të personave të riadhësuar. Po ashtu, biseduam edhe për projekte të cilat Qeveria e Kosovës i bashkëfinancon me Komisionin Evropian, ku komuna luan një rol të rëndësishëm, dhe më vije mirë që gjetëm gjuhë të përbashkët dhe për disa çështje që vazhdojnë të mbesin të hapura, besojmë që do të kemi zgjidhje.